Tani punit një shoq këtu i djali mi, se puni traktorin që tu e erdhë. Tha, kush e ka pru më këtë traktor këtu? Tha, më ardhë më ma gjetë, tu me thonë të koka ikë, rabte të koka dhe me ikë. Pasha tjetë ku ra. Tha, shuj, bra se ka pru Brahimi po le qëtu. Tha, jo, tha, thonë qështu, qështu. Kur u bo tani dikuar, tha, e, tha, shi fjalë të forta i pate. I thoj ke grusin po drom ti me thmi rri se s'gjon sa, në unë ngajsha me ta. Ata ishin truq me të, thash, ku ma këni lonë bra Besimin, ku Besimi? Tha, rana në i trup. Tha, Besimi është, tha, Shkoj tha me Faik Jahën, tha ka shpia e juve, tha shkoj tha mi këqyrë shpinë. Frika se diçka kishte ndodhur e shtyu që të kthehej prapë në shtëpi dhe atëherë u detyrua të ballafaqohet me realitetin. Ne na çoi atje në Livadhe, u tha ishim na të bëj që aty me grue, me fmi, tha shife, tha pa tash. Me grua me fëmijë na la që atje në Livadhe. U kry ajo punë hajt mirë babë, na ka rrimë që aty, po i thom ti që o, thash ma të pleqin si, thash a pishe si se kem djalin kurku. E jemi qu me këta në terë të sabahit, në terë. E jemi ardhë kësaj dhe qëtu ka dera, këtu përpjete. Vetë ditën me qatë Faikin i kemi gjetë. Në kakër shpinës me gjak varrum. Bilali ruajti kufomat e vrara të Besimit dhe Faikut, dy bashkëluftëtarëve gjatë gjithë natës. Për dhe një natë kanë bo qëtu, është ardhë ky. Ata dy djem qëtu, thash, kush është që ky, ky bile s'e njofti, se ata kishin pa bo me qëto në krye, se i ndajshin e qëto, se s'i dojshin ata. E kishin pa bo fitil. E ky jemi i shkon qashtu në kokër shpinë, se gjakë parë. Atëherë ka naj, ty shku të poshtë, i thonë, o, hajde bra se keni një dekun qëtu. Si kem na nati e lam, qashtu i lam. Në promje është ardhë ky, me djalë të vllaut, edhe me një të shokëve, janë ardhë. Kjo hi i pari, qaj shokëve ka nejt qatje te dera, djali mi sa hi i dyti, e kanë marrë, e kanë çue te një shpi qatje ma poshtë në ballkon. Për fundi qëturit, qatë natë ka nejt ky gjithë natën me djalë qaty në ballkon. Nesër tani shi apet kur ka pushu pak, ku po ky qef tha mi shti, thash pa i ku mi çu, thash mi shti, e kem çu në Livadhe qaty manga, në Livadhe. E kem shti atë tjetrin tani jenë ardhë robt e vet, vëlla me karrocë e kanë marrë. Fitil. A jemi kona poshtë në Livadhe, që aty kemi ikë prej shpije, ramë poshtë, e ranë do shoka gjithë ikën. Thanë valla e kem dhe unë nërë të shpija, mos e kem pa, qova në natë jem me këtë rëdhën për tjetë e që të vramë në një shotë që të ishin konë vrasë burdu, që sa dhe, i që të në vramë që konë nërë, në basë që të. Atër, e marrë i kum marrë në promet, e kum që se atje poshtë, në natë e kem shtinë dhe. Që shikonin në salon këtu. Ata e nxjerr që së të poshtë i në me ta. Kthimi pas luftës nuk ishte i lehtë, por gjetën forcën tek gjashtë nipat e mbesat që djali u kishte lënë. Që të jem kthye serbez tani me jetue, i kom marrë fëmijën, thash hajt ky e paska pas, po mu le të shkojmë ku i kem fëmijën, fëmijën e djalit, pasha këtë jetë, si mi ka bojmë. Thash ku janë fëmija, thash hajde gruja me fëmijë kua, e mi shku te fëmija, e i kemi marrë ku i kemi lonë atje, diko ngryk, diko përdore, e jemi dalë ka pak, ka pak, se jemi bo truq, tesës atje, në Këdrali, një pa që një zonin, tesës Këdralis, e jemi dalë, ka dalë, dalë, ka dalë, dalë, jemi shku në qyshk të Pejës. Që aty jemi një kem bujt nja dy net, atër për Jabllanice. Me fëmijë me grua pasha t'jetë. I kem marrë dy magare, i kem hypë fëmijë në ta, i kem çu tej në Rezhaj. Në teste të Rezhajs, janë ardhë milicë, e na kanë pru bukë fëmijëve. Katër fëmijë të vogël, që i mot mot për mot mot, djalit.